tani drejt për drejt në News 24 do të vijojmë me edicionin e lajmeve, por tani si me një lajm të fundit, ndërkohë shikues, një 58 vjeçare nga fshati Qinar ka ndruar jetë në ambientet e bashkisë Lushnjës, shtetasja Shpresa Çani ka shkuar në zyrat e bashkisë për të pyetur pse është hequr ndihma ekonomike, por do të lidhem me Julian Kasapin tani për të marrë më tepër informacione se çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Julian, përshëndetje. Po, përshëndetje nga Lushnja. Po, si ka ndodhur kjo ngjarje? Atëherë bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur dje dhe qytetërisht është referuar vetëm sot, ndërkohë që me aq sa kemi pasur mundësi nga zonat e para duke hyrë në ambientet e bashkisë dhe duke pyetur, kemi marrë informacion që një, kjo shtetase pra Shpresa Çani, 58 vjeçare banuese e fshatit Qinar, ka shkuar në zyrat e ndihmës ekonomike pra në bashkinë e Lushnjës, për të kërkuar llogari pra sepse është hequr pra nga skema e mbështetjes së ndihmës ekonomike, ndërkohë që ka debatuar aty me punonjësit, ka kërkuar takim dhe me kryetaren e bashkisë pasi nuk është bindur për mundësinë dhe mënyrën se si është operuar nga ata, ka takuar pra kryetaren e bashkisë dhe më pas është ndjer keq në ambientet e bashkisë, është ndjer keq, është thirrur ambulanca dhe zonja që vuan nga një sëmundje epileptike, nëse mund të shprehemi kështu, sepse jemi ende në... Pra, në të satin takim që ka zhvilluar është ndjerë keq, mbas ati me kryetaren? Pas takimit me kryetaren është ndjerë keq dhe sigurisht që është thirrur ambulanca dhe kanë ardhur mjekët e ambulancës, por shtetasja ka ndruar jetë. Çfarë thon familjarët, Julian, nëse ke patur mundësi të kesh informacion? Ende nuk kemi informacion, sepse sapo kemi marrë vesh si ngjarje, sepse nuk është referuar ditën e djeshme, pra kur ka ndodhur, por e kemi marrë vesh vetë duke pyetur, nëse mund të themi kështu, nëpërmjet burimeve tona personale dhe private, sepse zyrtarisht nuk ka akoma një dalje dhe një qëndrim. Ndërkohë që jemi munduar të takohemi edhe me kryetarin e bashkisë, por nuk ka qenë në zyrë. Shpresojmë që... Pra nuk është se ka patur një komunikim apo një zbardhje, dhe themi të detajet nga vetë ana kryetares për këtë takim? Jo, nuk kemi, deri në këto momente nuk kemi zbardhje të detajeve nga ana kryetares, por që në vijim, Shpresa Çani, do të mundohemi pra që të kemi dhe një kontaktim me zonjën Eriselda Sefa që të na japi dhe ajo versionin e vetë se si ka ndodhur, sepse siç thash pak më parë, këto janë dhëna nga burime konfidenciale, nuk janë zyrtare. Po, sa ka qëndruar në zyrë, për rreth sa minuta dhe kur i ka ardhur ambulanca? Nuk i kemi këto informacione, sepse janë momentet e para që kërkojmë të zhbirojmë privatisht nëse mund të shprehemi kështu. Mirë, Julian, unë të falenderoj për momentin dhe me të marrë të tjera informacione, sepse janë momentet e para që është marrë lajmi edhe ende nuk janë zbardhur shumë detajet, lutem do të jemi përsëri bashkë në një lidhje të drejtë për të mësuar më tepër. Po, nëse patjetër sapo të kemi informacione do t'ju njoftojmë.